ke ndjerë që lidhja me fëmijën tënd neurodivergjent ka një fuqi të veçantë? Pas 25 vite eksperiencë si psikologe, kur kam takuar me mijëra nëna, i kam këshilluar, kam rrugëtuar bashkë me to, i kam njohur të lodhura, plot trishtim, të përhumbura, por me një zemër që rreh për fëmijën në mënyrën e saj unike. Kam kuptuar dhe dua të them që lidhja e nënës me fëmijën është themeli i gjithçkaje. Mijëra orë terapie, terapistët më të shkëlqyer, metodat më të fundit nuk do të funksiononin pa këtë lidhjen nën fëmijë. Mami, ti je ura që lidh fëmijën me botën. Ti je pasqyra ku fëmija reflekton çdo emocion, çdo ndjesi, çdo lot, çdo gëzim që ti përjeton. Ti je pranë tij, ti rritesh bashkë me të, ju rriteni të dy. Mami, ti mëson të kuptosh më shumë, të ndjesh më thellë, të pranosh më butë për të përballuar momentet e vështira dhe të bukura me fëmijën tënd.